Nga Asamblea Kombëtare e Partisë Socialiste, Kryeministri Edi Rama ishte i qartë me të gjithë se qeveria nuk do të ishte mbroj për asnjë. Rama theksoi se nuk do të pengonte punën e SPAK në luftën kundër korrupsionit dhe shpreson që pjesë e kësaj lufte të bëhet edhe shish. Nuk ka asnjë shans që unë të njohë ndonjë borç, cili do në këtë familje politike, që hynë në borç me drejtësi, të hysh në borç me popullin, me shtetin, me vetë Shqipërinë. Kështu që jo nuk ka shans. Sa të jam këtu. Kjo qeveri dhe kjo parti ta pengojnë SPAK-un, apo gjykatën speciale, që ta bëjnë luftën e tyre kundër korrupsionit dhe krimit organizuar po se po. Po unë pres që edhe shërbimi informativ kombëtar t'i bashkohet thelbësisht kësaj lufte. Rama ka një përgjigje edhe për ata që akuzojnë se i lëshoi, sipas tij vjen mirë që SPAK dhe Drejtësia e Re fshin të gjithë ata që ai konsideron se kanë punuar në dukje ditën, por kanë vjedhur natën. Kdo që më kanë ngrënë mua pas shpine, që kanë ngrënë pas shpine këtë parti, që kanë ngrënë pas shpine një popull tërë, jo që s'më vjen të ndalem, shovë dhe një ditë, në këtë rrugë pak tip, kur dhe nëse, organet e reja drejtësisë e fshin nga rruga jo në përbashkët, nuk ka asnjë shansë që unë t'i njohë ndonjë borç, cili do në këtë familje politike, që hynë në borç me drejtësi. Duke ju kërkuar të gjithë socialistëve të mos bien pre pasurimit në kurrisë të tjerëve, Rama kujtoi amanetet e të parëve, të cilët sipas tij do t'i mbajnë larg çdo hetim të SPAK dhe paligjshmërisë. Mos ja bëni me hile shtetit. Mos ja bëni me hile njerëzve. Mos keni frikë nga gabimet e bëra duke punuar drejt dhe pasër. Mos bëni faje nga ato me cilat merë drejtësia, mos binin kurthin e pasurimit me djersën e tjerve. Është haram dhe pasarësit nuk e kanë borç t'i shojnë haramit. Mos i haroni dhe amanetet parve, kujtohuni për fjalët e gjysheve, për porosit e prindërve ku i dëgjonim në halli, dhe jeni komplet në regull me SPAK-un, me gjykatën speciale, me drejtësinë dhe me gjitha tërlivërlit. Rama tha se të gjitha ta antarët të cilët do të tradhtojnë besimin dhe do të bëjnë korrupsion, do të ndëshkohen.